ligjit e hirje i referohen marrëdhënies son me Perëndin. Me një fjalë, ligji është ajo që kërkon Zoti prej nesh. Ligji referohet asaj që duhet të bëjmë. Ligji është ajo që përshkruan veprimet tona ndaj Zotit dhe si duhet të sillemi ndaj njerëzve. Nga ana tjetër, hiri ka të bëjë me atë që Perëndia ka bërë për ne. Me atë që Perëndia ka bërë për ne. Ajo që Perëndia ka bërë për shpëtimin tonë, quhet hir, mëshirë. Pra kjo është ungjilli. Ungjilli është ajo që Perëndia ka bërë për shpëtimin tonë nëpërmjet Jesu Krishtit. Sepse kjo është hiri i Perëndisë.